Policia e Elbasanit së bashkë me forcat e rneja kanë gritur pikë kontrolli në rreth udhëllimit të Bërdasheshit. Ky kontroll ka ardhur mbas ekzekutimit të Bujar Çeles, vëllai Italo Çeles, i cili u ekzekutua mëngjesin e sotëm duke konsumuar kafen e tij në një bar kafe në zonën e Bërdasheshit. Tre atentatorë, të cilët kanë qenë në uniform policie, janë drejtuar në fshatin Muras, ku kanë ndjekur dhe automjetin e tyre. Ndërkohë burime për Report Televizion bëjnë me dije se nga kontrollet e rneas dhe policisë së Elbasanit janë shoqëruar 6 persona, të cilët dyshohet se kanë lidhje me vrasjen e vëllait të Talo Çeles. Gjithashtu mësohet se 6 të shoqëruarit janë pjesëtar të dy familjeve. Report Televizion ishte sot në lokalin ku e ekzekutua Bujar Çela, ku dallohen edhe shenjat e plumbave në ambientet e lokalit. Ndërkohë Çela këtë mëngjes po konsumonte kafen e tij. Dhe në tavolinë ka mbetur ende çakmaku dhe cigare që konsumonte Bujari. Qyteti Elbasanit gjatë muajve të fundit është bërë shënjestër e disa krimeve të stilit mafioz.